çfarë po kurdi Sali Berisha së bashku me tre figurat e njohura politike të PD-s që i dolën kundër Bashës, i biri ish kryeministrit bën lëvizjen urgjente. Sali Berisha pas daljes nga salla e kuvendit ka nisur planin e tij kundra Lulzim Bashës, teksa nuk u paraqitën në mbledhjen e Partisë Demokratike pas përfundimit të seancës parë parlamentare, Triton Sheu, Edi Paloka dhe Flamur Noka. Raportohet të kenë qenë në zyrën e ish kryeministrit Bashës. Ish kryeministri Berisha, pasi ka përfunduar takimi me demokratët që janë pozicionuar në krah të Berishës, skandal nga mbledhja. Së fundmi, shihet mbërritja me urgjencë dhe djalit të tij, Shkëlzem Berisha, i cili zbret nga makina me shpejtësi dhe bëhet gati për të ngjitur në zyrën e ish kryeministrit.